Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për sigurinë e kontratave dhe transaksioneve në Kosovë. Do të flasim me të gjitha aktorët e mundshëm që e kryejnë këtë punë, kanë probleme, pra institucionet si komunikojmë dhe shumë gjëra tjera. Për këtë arsye mysafir në emisionin Puls të ftuar sonte janë Nora Kelmeni, drejtoreshe katasit në Kuvendin Komunal të Prishtinës. Mirëmbrëma dhe faleminderit që gjetët kohë. Baki Gimullin, zyrtar ligjor në Ministrinë e Drejtësisë dhe monitorues i noterëve. Mirëmbrëma zoti Gimullin, faleminderit që gjetët kohë. Gjevdet Shala, ekspert i Bankës Botërore në Agjencinë Katastrale të Kosovës. Mirëmbrëma zoti Shala, faleminderit. Noteri Sefadim Blakaj dhe profesor në Fakultetin Juridik. Mirëmbrëma zoti Blakaj. Mirëmbrëma. Zoti Blakaj, pyetja direkte ju sepse ju jeni personi kyç që punoni me kontrata, me transaksione, blerje, shitje, këto që ka bën sa janë sigurta kontratat dhe transaksionet në Kosovë? Çështja e kontratave fillimisht është çështje e vetpalëve. Fusha e kontratave është një fushë e gjerë e diskutimit dhe e adresimit, e cila vështirë që do mund të adresohet në një emision. Megjithatë, në këtë emision do flasim më shumë në raportin e sigurisë së kontratave që ofron noteri ose shërbimi notarial. Sigurisht, e drejta ligji ju ka lënë mundësinë qytetarëve që qytetarët një pjesë të ligjit ta bëjnë vetë për interesat e tyre private dhe kjo është duke bë kontrata. Dhe ligji ju mundëson qytetarëve liri të gjerë të adresimit dhe të rregullimit të raporteve të tyre private. Megjithatë, në disa fusha ligji ka intervenu dhe ka rregulluar që megjithatë disa kontrata për shkak të rëndësisë më të madhe që kanë duhet të nënshtrohen disa kufizimeve ose rregullimeve ligjore dhe kjo është që ligji ka rregulluar që disa kontrata duhet të nënshtrohen formës notariale ose formës së vërtetimit notarial. Dhe në këtë kuptim, edhe në sistemin tonë juridik është paraqitur si shërbim i ri dhe si domosdoshmëri që me të vërtetë disa kontrata t'ju jepet natyra e punëve ose e dokumenteve publike. Dhe kjo mundësohet përmes shërbimit ose vërtetimit notarial. Çështja... u bën 3 vjet që ju noterët jeni në funksion. Po. Është siguria më e madhe, shkalla sigurisë juridike dhe këtyre kontratave? A ka avancu ligji juaj dhe sa jemi të sigurt? Shkojmë sa keni avancu që të jemi të sigurt kur bëhet një kontratë? Sepse shpesh ka diskutime që nuk është edhe krejt aq mirë sa duket. Nëse një pyetje tillë e bëjmë sot një qytetarit zakonshëm ose një ndërmarrësi ose një biznesmeni, dhe nëse do e pyesim nëse sot siguria e kontratave është më e mirë se sa që ka qenë para 3 vite e gjysmë para se të filloj shërbimi notarial, e kam përshtypjen që ndoshta mbi 90% të përgjigjeve do i pranojnë si pozitive. Krahasim me 3 vite e gjysmë më herët, ekziston një shkallë shumë e lartë e sigurisë e transaksioneve dhe kontratave, veçanërisht kontratat të cilat i nënshtrohen formës notariale. Pse? Sepse është detyrë dhe përgjegjësia e noterit që të siguroj pikë së pari që palët po e prezantojnë dhe po e shqyrtojnë dokumentacionin për vlerësimin dhe dakordimin lidhe me kontratën. Pastaj edhe që palët përballë kanë edhe një këshilltar juridik neutral në dhënien e formës, respektivisht në konfirmimin e vullnetit të palëve. Dhe në këtë kuptim, e kam përshtypjen që është një hap relativisht pozitiv në kuptim të sigurimit të kontratave dhe transaksioneve. Megjithatë, nëse themi ose nëse bëjmë pyetjen që nëse siguria e kontratave është me të vërtetë e kënaqshme dhe mund të krahasohet as me vendet tradicionale civile, perëndimore, sigurisht kemi akoma shumë punë për të bërë dhe kemi, domethënë, edhe rrugë të gjatë të fitimit të eksperiencave, por edhe të akordimit të gjithë partnerëve, qoftë veçanërisht të autoriteteve publike, qoftë edhe të profesionit të noterëve, që të sigurojnë që me të vërtetë
kontratat ose të paktën kontratat të cilat vërtetohen ose i nënshtrohen formës notariale janë me të vërtet dokumente autentike dhe të pa. Dalemi këtë të dokumentet që do të lidhemi me Norën dhe me zotën Shala. Ju po thoni se i bin dokumentet, i shikojmë, a keni qasë ju në institucionet ku duhet, sepse unë muj edhe me gëny, me pru dokumentet e cilat mund t'jenë në hipotek, mund t'jenë të shitura me nga 2-3 herë. Ku i keni ju qasën? A keni qasën ju në institucionet tjera që ju të siguroni se nuk janë duke bërë ndonjë dalaver, pala e cila dënë të ashes ose të blej një gjë të tillë? Si pas ligjit, vetëm një kategori e ngushtë e kontratave i nënshtrohen formës notariale. Dhe këto parasitgjithash janë kontratat që kanë të bëjnë ose i referohen paluajtshmërive. Gjitha transaksioneve të paluajtshmërive. Dhe në këto situata, noterët duhet dhe mbështeten në dokumentet e krahas, dokumentet të cilat i prezentojnë palët, po kryesisht edhe dokumentet e lëshuara ose që janë në përgjithësinë e autoriteteve publike. Në këtë kuptim, sigurisht ne mbështetemi në situatën aktuale, mbështetemi në dokumentet fizike që në rastet më të shpeshta na i sjellin palët ose qytetarët ose vetë palët në transaksione. Këto në rastet më të shpeshta nënkuptojnë certifikatat kadastrale ose certifikatat e pronës, të cilat i lëshon drejtoria kadastrale përkatëse kompetente. Dhe në këtë kuptim, ndonjëherë këto dokumenti janë të përditësuara, ndonjëherë këto dokumente janë më të vjetra, ndonjëherë disa javë, ndonjëherë edhe disa muaj. Dhe është çështje mjaft delikate që të mbështetemi në dokumentet të cilat tazëm janë lëshu para një kohe të caktuar. Kur thoni është shumë problematike, sa pra autoritetet në këtë rast zoti Shala dhe Nora Kelmendi, agjencit dhe katastri i Prishtinës, ju ndihmojnë apo keni qasje, apo autoriteti për gjendjen civile në Ministrinë të Punëve të Brendshme që ju të dini sakt se për çfarë dokumenti bëhet fjalë. A keni qasje këtu ju? Realisht, për momentin mbështetemi vetëm në dokumentet fizike dhe kërkojmë që këto dokumente të jenë të përditësuara. Megjithatë, sa është e sigurt kjo pra? Megjithatë, nëse i shohim traditat e vendeve të cilat ofrojnë një shërbim notarial të konsoliduar, ne shohim se në këto vende noterët kanë qasje online ose qasje direkte. Ku kanë qasje? Në cilat institucione? Qasje online në të dhenat kadastrale ose pronësore, regjistrin pronësor të paluajtshmërive. Kjo është pothuajse një zgjedhje tradicionale e vendeve perëndimore, veçanërisht vendeve të cilat ofrojnë një sistem notarial tradicional ose civil të themi latin nga priardhja. Dhe megjithatë edhe vendet e regionit kanë bërë përparim të konsiderueshëm në kuptim të dhënies së qasjes së noterëve ose zyreve notariale në këto regjistra publik. Para se gjithashtu kur flasim për regjistrin publik ne kuptojmë më shpesh regjistrin e paluajtshmërive ose regjistrin kadastral. Dhe në këtë kuptim noterët në Kosovë akoma nuk kanë qasje online ose qasje direkte në regjistrin kadastral. Pra me fjalë tjera, A lejon ligji? Nëse e lexojmë ligjin e noterisë, ligji i noterisë themelon se të gjitha autoritetet publike kanë obligim dhe duhet të ofrojnë noterit qasje dhe shërbime në sigurimin e informatave. Dhe nëse lexojmë në këtë kuptim, kjo nënkupton edhe qasje online nëse shteti ka mekanizma, me fjalë tjera nëse autoriteti ka mekanizma që kjo qasje online të mundësohet. E ndëgjuat për ju dy që ka të lashe në verifikimin e dokumenteve, pra nuk janë as të sigurta kontrata sepse janë vetëm fizike dhe nuk dihet se çka mund të sillet, a mund të brenda atij 15 ditë të shitet nga 10 herë një pronë apo banesë. Zoti Shala, ju jeni në niveli qendror i agjencisë katastrale. Ka kritika, pra jo kritika, po ka shqetësime për këtë çështje nga noteri zoti Blakaj. Së parit është mirë që të përmendet për publikun e juaj se katastri është institucion publik për mbajtjen dhe përditësimin e regjistrit drejtave pronësore,
për krijimin e njësive katastrale si parcela, ndërtesa, pjesë në ndërtesave dhe përqoja. Agjencia Katastrale e Kosovës është përgjegjëse për administrimin e sistemit shtetëror kompjuterik, ku grumbullohen, përpunohen, shpërndahen dhe përditësohen të dhënat për të drejtat e pronës palujtshme. Gjithashtu, agjencioni bën certifikimin e personave, ekspertëve të karrierës në zyrat komunale katastrale për kryerjen e matjeve katastrale, për aprovimin e regjistrave katastral, si dhe bën licencimin e kompanive dhe gjeodetëve për kryerjen e punëve gjeodezike në teren. Mbikëqyrë të gjitha aktivitetet e kryera nga ZKK, kompanitë gjeodezike dhe gjeodetët e licencuar. Aktiviteti për çështjet sigurisë duhet lidhet, unë mendoj, se duhet lidhet me ligjin për regjistrin e drejtës pronës të palujtshme, i cili e autorizon Agjencionin Katastral të Kosovës për administrimin e gjithë mbarshëm të atij regjistri në pajtim me ligjet në fuqi. ZKK-t do të regjistrojnë. Çka janë ZKK-t? ZKK-t janë zyrat komunale katastrale. A do të thotë nivelit komunale, siç është Nora në këtë udhëheq katastrën e Prishtinës? I gjithë sistemi i katastrave në territorin e Republikës Kosovës udhëheqet në nivelin qendror nga Agjencioni Katastral i Kosovës, tu mbështet në ligjin për katastër, i cili ligj ja mundson e detyron Agjencionin Katastral të Kosovës që të mbikëqyrë dhe koordinon aktivitetin me zyrat komunale katastrale në nivel të vendit. Dhe zyrat komunale katastrale, gjithë ekspertët e vetë duhet të kenë të licencuar nga ana e Agjencionit Katastral të Kosovës. Që do me thonë, sistemi katastral i Kosovës aktualisht është një tërësi që është në pajtim me rregullat e figut, do me thonë Federatës Ndërkombëtare për Gjeodezi, dhe konsiderohemi si njëri prej institucioneve që aktualisht është i vlerësuar shumë lartë me vlerësimin satisfactory në Bankën Botërore, në pjesën e dëbërit business, që ka të bëjë me regjistrimin e drejtave të pronës palujtshme. Ndalemi këtu, çfarë është aktiviteti juaj në sigurinë e dhënave, pra katastrale të themi që aty të problemi kryesor, lutem. Ta dim vetëm edhe një sent ta dim, çka regjistrojmë. Te na regjistrohen pronësitë, regjistrohen hipotekat, regjistrohen servitutet, regjistrohen të drejtat e shfrytëzimit. Regjistrohen të drejtat e shfrytëzimit të pronave komunale, publike, shoqërore dhe pronave shtetërore, si dhe barrat dhe ngarkesat pronësore. Që të gjitha këto që regjistrohen në ZKK koordinohen prej Agjencionit Katastral të Kosovës. Po duhet dihet edhe një send. E kemi nenin 15 të ligjit për hipotekat, që sa i përket çështjes së zbatimit të parimit të besueshmërisë. E kemi një ngjecje të vogël në sistem, meqense tek ne koordinimi midis pushtetit qendror dhe pushtetit lokal nuk është një vit drejt për drejt, po e kemi një ndërprerje të shkurtër. Po jo, nuk është vetëm niveli qendror lokal, se edhe ky është nivel qendror, se realisht noteri është një lloj vullocije e shtetit për një dokument. Ka kritika, jo kritika, po ka probleme në brenga, në probleme në dokumentacion, në këtë tek ju, por edhe tek Nora. Nora, nëse ka mundësi të na shpjegoni cilat janë. Jo, për tek jo pengesat, vetëm ti paraqesim ato se është mirë për me i paraqit. Edhe për noterët, po edhe për publikun e juaj është mirë të dihet se për shërbimet notariale, për shërbimet katastrale, buxheti i Kosovës mbledh taksat caktuara. Dhe me ligjin për menaxhimin e financave publike. Ndryshimet dhe plotësimet e bëra me ligjin 04/194, vetëm pak. E kemi se nga Agjencioni Katastral i Kosovës, si dhe nga ZKK-t, Ministria për Financa
lejon që të mirën të dhonat pa pagesë, vetëm në rast se ato shfrytëzohen për tatimin në pronë dhe vlerësimin e pronës lidhur me caktimin e tatimit në pronë. Për të gjitha rastet tjera, duhet të aplikohet të vilën taksat për shërbimet të cilat pas kemi një problem, ligji për këta është ndryshe, ligji për financa që e ka ndryshe. Jo, ligji, këto të dyjat munden për me u zbatua në mënyrë shumë korekte njëna me tjetërën, edhe nuk kanë pengesa. Se fadin më sa Po pretendimet pretendimet që i kanë këta, janë që të i kalojnë hapin i cili është i paraqitun me ligjin për menaxhimin e financave publike, njëjtën kohë që është i rregulluar në detaje me udhëzimin administrativ 05/2012 i nxjerrur prej Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor për tarifat e shërbimeve të produkteve katastrale të ofruar nga ZKK-t dhe kompanitë gjeodete. Për dëshmitë që këta i kërkojnë, duhet të kryhen pagesat të caktuara. Dhe për shfrytëzimin e atyre, ne kemi kontaktuar bankat komerciale në Kosovë. Asnjëra prej bankave komerciale në Kosovë nuk është në gjendje që ta kryej pagesën online për shërbimet në qoftë se mirën nga ana e noterëve dhe ato shërbime si produkte të shiten nga ana e ZKK-ve. Faleminderit. Nora, keni ju më shumë të kontrata prej noterëve të cilat bën, sa ka siguri në këto kontrata dhe si e shihni ju brengën e noterëve, por më shumë të edhe qytetarëve që t'jenë të sigurt se çka po blejnë, që nuk është e shitur, apo edhe shumë gjëra tjera dallavere, falsifikime dhe shumë gjëra tjera. Unë e kuptoj brengën e noterëve, ajo kuptohet pasi që, si që dini, të gjitha bartit apo regjistrimet e pronës bëhen tek ne, te zyrja kadastrale në Prishtinë apo te drejtoria e kadastrit, dhe noterët në baza ditore ballafaqohen me probleme të ndryshme pasi që prona mund të shitet brenda një dite. Noteri për shembull mund ta bëj kontratën sot, ndërsa nesër të ketë një bartë tatimore kjo pronë e njëjtë, apo të regjistroj pronari shitësi ta regjistroj hipotekën, apo të vinë ndonjë masë sigurisë nga prokuroria apo gjykata. Ky është një problem mjaft i madh dhe ne mundohemi që t'ju ndihmojmë noterëve. Mirë po edhe pse ju ndihmojmë për shembull nëpërmes emailit, kur dërgojnë emaila po mendoj të shikojnë a ka vërejtje në ndonjë certifikat, apo vinë ata personalisht, mirë po të drejtë online për të shikuar certifikatat nuk kanë. Të drejtën për shikimin e certifikatave dhe kopjeve të planit i kanë vetëm zyrtarët tonë, siç e tregoi zotëriu, të cilët certifikohen në agjencionin kadastral. Ky është një problem mjaft i madh, me të cilën ballafaqohen jo vetëm noterët për edhe ne, sepse shpesh herë ne duhet t'ju dërgojmë, t'i refuzojmë kontratat dhe t'ju dërgojmë konkluzione noterëve që këto kontrata nuk janë të vlefshme për shkak të vërejtjeve apo masave të sigurisë. Dhe do të ishte mjaft mirë që një ditë të ulet agjencioni kadastral dhe ministritë relevante dhe po ashtu dhe noterët dhe të bëjnë një memorandum të bashkëpunimit në mënyrë që sadopak t'ju lehtësojmë jetën qytetarëve edhe noterëve. Pasi që me fajë nisu për vetit nëse donë me ble një banesë dhe nuk e din... Po, a ndodh Nora që të jetë në hipotekë, të blijet, ajo të mos dijet, apo të ketë problemet ndryshme dokumentacioni kur vinë të kjo? Ndodh që ndonjëherë prona apo banesa të jetë në hipotekë, mirë po në atë rast ne kërkojmë pëlqimin nga banka që ajo pronë të shitet me hipotekë. Në qoftë se banka e sjell pëlqimin të shitet me hipotekë, atëherë noteri mund të bëjë edhe aneks kontratë dhe nëpërmes aneks kontratës bëhet edhe shitblerja. Mirë po pa pëlqimin nga banka këtë zyrja kadastrale nuk mund ta bëjë. Dhe kjo është një problem mjaft i madh për shkak të qasjes. Kishim pas qasje noterët dhe të tjerë, sidomos edhe përmbaruesit, se edhe me përmbarues kemi probleme mjaft të mëdha, atëherë çështja do të ndryshonte. Në të mirë të qytetarit kuptohet. Kur mund të ishte një ligj i cili ja ndalon qasjen? Tash është problematike pasi ju thot ligji për noteri e lejon, por qenë ka një ligj i Ministrisë së Financave që faktikisht e bërë publike zotëri Shalat që e ndalon, përveç palëve të saktuara të cilët i përmendi. Realisht, unë se kuptova në detaje
ndalesën ose kontrollimin e qasjes në informata. Është, nëse mund zoti Shala që të na shpjegoj, shpas me qenë. Ligji për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për menaxhimin e financave publike në nenin 16, ligji numër 04, thye për L minus 994. Cila është ndalesa? Na po e lexojmë nenin. Po? Këtu, më fajl, unë nuk e di që ka jenë ju me zanat, për në të katërtit jemi jurista. Në tjetër sens tim veç me lezu shto ligje. Nuk ka ligjet të gjithë di me lezu. Në nenin 16, ndryshime dhe plotësimeve thot, ndryshohet neni 32 i ligjit bazik, si pas paragrafit 32.2, dhe shtohet paragrafi i ri, neni 32.3 me tekstin vazhdim. Pavarësisht nga paragrafi i parë, që thuhet që shërbimet katastrale mund të marrin edhe institucionet publike pa pagesë. Thot, AKK, Agjencia Katastrale e Kosovës, do të ofroj falas të gjitha të dhënat, informatat dhe formatin elektronik dhe fizik që kërkohet nga Ministria e Financave dhe çdo institucion tjetër shtetëror, që do të shfrytëzohet për tatimin në pronë, vlerësimin e pronës si pas zonave katastrale dhe parcelave. E vlerësimi i pronës, çka nuk kuptojmë këtu? Vlerësimi i pronës për tatimin pronë. Realisht çështja, me sa po e kuptoj unë, domethënë është çështje e pagesës së shërbimit. Pikërisht. Ndërsa shërbimet duhet të paguhen. Nuk pas ke problem këtu. Çështja e pagesës së shërbimit. Nuk pas vetëm duhet të paguhet, që ajo duhet të del online. Pikërisht. Edhe unë e paraqita këtë. Se bankat, a është problemi bankara, ku është? Kryeshefi i agjencisë, bashkë me stafin menaxherial të Agjencionit Katastral të Kosovës, ka organizuar një takim ditën e mërkurë dhe juftoj që edhe ju të caktoni një ekip t'jujen me kusht që t'jen të kyqur në atë truez, ku do të bisedohet për mundësin e dhënies të produkteve katastrale, edhe për noteret, edhe për mbaruesit, po të njëjtën kohë edhe për bankat komerciale, me qenë se ato kanë interes bukur të madh për regjistrin e hipotekave, për bartë e palujtshmërive në territorin e Kosovës. Nëse veç mund të shtoj. Po shumë shkurt, tani se kemi edhe disa gjëra tjera. Çështja e pagesës e tarifës ose shërbimit për shfrytëzimin e qasjes në këta regjistra, pothuajse nuk është as pak çështje që me fjalë tjera kish pas me kriju në një problem ose ndonjë barrierë. Qytetarët po paguajnë 10 mijëra, 100 mijëra euro dhe po i ekspozohen rreziqeve të konsiderueshme. Prandaj pagesa një tarife, pothuajse për marrjen e shërbimit nuk është problem delikat. Po kush duhet ta bëjë, se na po e dim që nuk e qenë kam ndonjë problem, po tash prej gjithë juve këtu për me rregullu dhe ju me pas qasë, unë me qeni sigurt në një kontratë kush duhet ta rregullojmë me bankën. Është çështje që mund ta rregullojnë, ta rregulloj këtë çështje, online të paguhet. Mund ta rregullojnë institucionet me marrëveshje, memorandume, me fjalë të tjera, ndoshta edhe Agjencioni Kadastral të ofrojë vullnet mirë dhe eventualisht ndoshta shërbimit notariat i ofrojë qasje ndoshta edhe pa pagesë për shkak se bëhet fjalë për interesin e përgjithshëm ashtu siç ka të bëjë me mbledhjen e tatimeve ose vlerësimin e pronave për çmuarjen e shkallës së tatimit të ngjashme. Me fjalë tjera, është interes i përgjithshëm dhe çështja e kënaqjes së këtij interesi nuk duhet të jetë problemi ngarkesës së tarifës ose barrës së tarifës ose pagesës së tarifës. Me fajl vetëm edhe diçka. Nuk kemi këtu të bëjmë me vullnetin e agjencisë e as të ZKK-ve për vjeljen e tarifave. Ato të hyrat cilat vinë nga tarifat për produktet katastrale nuk shfrytëzohen as nga agjencioni, as nga ZKK-t. Ato janë të hyra për buxhetin e Kosovës. Edhe caktimi atyre të hyrave nuk bëhet për agjencisë, po është i bëm me ligjin për menaxhimin e financave publike. Po mirë, po kërkesa e Sefedinit po drejtohet keq. E kush duhet ta rregullojë këto? Duhet me undru, qysh është
të ndru me ligje, po, që është ndru në 32 ligjit, që lejohet pa pagesë mu shfrytëzuhet gjitha dhonat katastrale për ndërtesat, për parcelat, për pjesë të ndërtesave dhe për qojat, për vlerësimin e palujtshmërive dhe caktimin e tatimit në pronë, me u shtu edhe një paragraf për noteret, për... Po, zoti Gimolli, po. Nëse më lejohet që më qapë pak një çështje problematike, ne kemi pas parasysh edhe gjatë funksionalizimit të sistemit notërisë, duke marrë parasysh shumica e shteteve në tranzicion në procesin e reformimit të sistemit drejtësisë apo në përgjithësi sistemit juridik për herë të parë e kanë aplikuar sistemin notërisë. Edhe Kosova në këtë rast në vitin 2008 e ka bërë një të gjë me nxjerrjen e ligjit për noterinë. Në këtë rast më lejoni të them se instituti noterisë nga njëherë kemi pas vështirësi më kuptuar në opinion, sepse noteri është person fizik i cili kryen autorizime shtetërore publike. Kjo është edhe të shpjegohet, sepse shpesh nuk është ky person fizik privat, sepse ligji për procedurë administrative e ka parapas që në sistemin tonë juridik edhe personat fizik mund me kryer autorizime shtetërore. Në këtë rast shteti në procesin e reformimit të sistemit gjyqësor, në këtë rast drejtësisë, i ka bërë disa kompetenca, disa autorizime shtetërore tek noteri. Për shkak ekziston edhe mekanizmi mbikëqyrjes tek noterët. Sa jeni kënaqur ju me këtë, pasi ju jeni në zyre ligjore dhe i monitoroni noterët, kthehemi pak tek puna e noterëve. Zoti Gimolli, ku janë problemet apo vështirësitë më të mëdha dhe ku janë ato huqet apo defektet që ju keni pa gjatë punës suaj? Siç e thash, në vitin 2008 është nxjerrë ligji për noterinë, i cili si sistem në vërtetë që është inkorporuar në sistem, si mekanizëm është inkorporuar në sistemin juridik dhe natyrisht i ka pas ato vështirësitë e veta, duke marrë parasysh që për herë të parë është futur si sistem në rendin tonë juridik dhe më pas i nxjerr akte dytësore apo sekondare që derivojnë prej këtij ligji. Janë fillu fazat fillestare të kandidatëve për me apliku procedura rekrutimit, e zgjedhjes dhe kështu me radhë. Ka qenë një procedurë begi pak e sërgjatur, po megjithatë vitin 2011-2012 është funksionalizuar sistemi notarisë sa i përket ushtimit të funksioneve apo autorizimeve ligjore të cilat ka ligji. Në këtë rast vlen të theksohet fakti se në 2013 fatmirësisht Kosova, në bazë edhe të legislacionit që kemi aktual, është antarësuar në Unionin Ndërkombëtar të Notarëve, për shka është një sukses i mirë. Në këtë fazë edhe Ministria e Drejtësisë ka qenë për krah e notarëve për të ndëgjuar të gjitha shqetësimet edhe të qytetarëve, mënyrë që domthonë si ministri e ka atë mekanizmin mbikëqyrës të notarëve. Ne në kuadër të përgatitjes së infrastrukturës ligjore kemi dashur që me ligjin e notarisë mos ta rregullojmë vetëm pjesën organizative funksionale, por të krijojmë edhe mekanizma disiplinues ndaj notarëve. Kjo është edhe pyetja që vjen ndesh me ligjin. Ka mekanizma që i disiplinojmë, se ka ndoshta aty këtu ndonjë notar që del prej atyre, bile është kjo thënia më e mirë, cili është noteri më i mirë ai që nuk ka punë shumë. Mos t'ja përmend jamën tash se kemi më u bë marketing. Realisht Ministria e Drejtësisë edhe në bazë të dispozitave ligjore për ligjin për noterinë ka parapo këto mekanizma. Ka parapo inspektimet e rregullta, por edhe inspektimet ad hoc. Në kuadër kësaj ka themeluar edhe komisionin profesional, i cili përbohet nga njerëz kompetent që e njohin fushën e sistemit edhe gjyqësor, sepse disa kompetenca janë bartë prej gjyqësorit, po edhe njerëz të njohin mirë sistemin e drejtësisë. Përpos kësaj vlen të theksohet se duke marrë parasysh edhe kohën e fundit që janë në tentim të reformat sistemit juridik, janë funksionalizuar edhe shumë sisteme tjera, sikurse është sistemi për mbarim, sistemin e ndërmjetësimit, jurisprudencës, e kështu me radhë, dhe në kuadër kësaj Ministria e Drejtësisë me rregullorën e brendshme për organizimin dhe sistematizimin e vendave të punës ka paraport edhe departamentin përkat, i cili kujdeset për mbarvajtjen dhe mbikëqyrjen e inspektimit të notarëve në koordinim me komisionin përkat. Në këtë drejtim, nëse më lejohet edhe për shkak të opinionit, sipas ligjit ekzistojnë dy shkalla të procedurës disiplinore. Shkalla e parë, e cila ekziston në kuadër të odës së notarëve, ku të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, të gjithë notarët e Republikës së Kosovës, të gjithë edhe kolegë notarë
kanë të drejtë, por edhe në bazë të komisioneve që bëjnë inspektime dhe në bazë të gjetura të tyre, mund t'i adresojnë rastet në komisionin disciplinor i cili është organi shkallës së parë. A është në odën e notarëve apo në Ministrinë e Drejtësisë? Ky komision është në ombrellën e odës së notarëve, po është komision i shkallës së parë. Dhe kundërvendimet të këtij komisioni domon e adresohen në komisionin në shkallë të dytë që ekziston në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë. Vlen të theksohet se kompetencat e këtij komisioni, i cili ekziston në kuadër të odës, janë që mund me shqiptu sanksione prej 500 deri në 5.000 euro, largimin e përkohshëm deri në 6 muaj, qortimin si dhe largimin nga puna. Përjashtimisht këtë të fundit, komisioni i rekomandon ministrit me shkarku një sepse ai që emëron, ai dhe shkarkon. Vit sa me shpjegu, se kem pjesën e dytë të emisionit do të flasim edhe për me mojt men. Profesioni notarisë dhe shërbimi notarial është një profesion, jo vetëm në Kosovë, po në gjitha vendet tradicionale, që nënshtrohet një kontrolli të rrept të mbikëqyrjes, për vetë faktin se vetë shërbimi është një shërbim publik, i cili është besu për shkak të efikasitetit, i është besu mekanizmit privat, ose mekanizmit i cili organizohet në bazët e profesionit. Dhe tu e pas parasysh vetë qëllimin e shërbimit i cili e ka atë komponentën publike, atëherë edhe noteri i nënshtrohet, ose shërbimi i nënshtrohet disa hallkave të mbikëqyrjes dhe rregullimit. Hallka e parë është mbikëqyrja internale. Me fjalë tjera, oda në nivelin e saj duhet të siguron një mbikëqyrje dhe auditim të rrept të zyreve notariale. Dhe këtë kuptim, çdo qytetar mund të ankohet ose mund të paraqes vërejtjet e tij në lidhje me shërbimin pranë autoritetit të odës së notarëve. Hallka me njëherë që është e jashtme e mbikëqyrjes, është mbikëqyrja nga Ministria e Drejtësisë, pasi që notarët ekskluzivisht i nënshtrohen mbikëqyrjes dhe kontrollimit nga Ministria e Drejtësisë. Megjithatë, notarët i nënshtrohen edhe gjitha trajta të tjera të kontrollit administrativ dhe gjyqësor, si edhe gjitha shërbimet ose veprimtari tjera shoqërore. Në këtë kuptim, një qytetar mund ta padis noterin në një kontest civil, ose ta zem lidhe me shpërblimin e dëmit për shkak të ofrimit të shërbimit të pakujdesshëm, ose eventualisht mund të bëjë edhe kallëzim penal të prokurorit publik nëse noteri i është ekspozu mundësisë së inkriminimit penal. Me fjalë tjera, shërbimin notar i nënshtrohet një mbikëqyrje të rrept nga organizmi vetë, po edhe nga autoritetet tjera publike. Nora, çështja në dokumente zyrtare, kërkesat tek ju, sa jeni transparent kur ka nevojë qytetarët? Shpesh qytetarët e sidomos po mendoj institucionet e ndryshme, institucionet kanë të drejtë në qasje të dokumenteve zyrtare, mirë po në bazë të ligjit kuptohet duhet të bëhet kërkesa për qasjen e dokumente zyrtare, e pastaj kjo kërkesë duhet të shiqohet, të aprovohet dhe pastaj pala të vjen në mënyrë që të ketë qasje në dokumente zyrtare. A ka kërkesa të tilla? Kemi kërkesa, po zakonisht kemi kërkesa më shumë prej gazetarëve, nuk kemi kërkesa të mëdha prej qytetarëve, sidomos për notarëve nuk kemi fare kërkesa, pasi që notarëve ju nevojiten informatat aty për aty, do të thënë brenda ditës. Dhe brenda ditës ne nuk mund të japim informata pasi që duhet të bëhet kërkesa, të protokollohet dhe ekzistojnë disa procedura, mund të kenë qasjet në nesërmë në dokumente zyrtare tek përfaqësuesi kuptohet i cili e bën këtë punë. Mirë po kemi një numër mjaft të vogël të qytetarëve të cilët kërkojnë qasje në dokumente zyrtare. Duhet të cek problemet që i kemi me notar, pasi që e përmende, problemet më të mëdha i kemi me kontratat të cilat bëhen akte të trashëgimisë. Në shumicën e rasteve, me siguri, notarët nuk kanë qasje në dokumentet, po mendoj, në certifikatat e lindjes, në regjistrat civil. Dhe kemi probleme kur aktet e trashëgimisë, për shembull një tokë apo një banesë e trashëgon vetëm një antar i familjes, aja kuptohet vetëm mashkulli, pasi që zakonisht femrat nuk janë pjesë e trashëgimisë, po mendoj për kulturë, jam duke folë për kulturën shqiptare, dhe kemi pas disa raste kur kanë ardhur antarët e tjerë të familjes dhe kanë kërkuar që të mendoj që të jenë në këtë akt të trashëgimisë. Dhe problemi i dytë është përveç aktit të trashëgimisë kur kemi të bëjmë me kontratat e shitblerjes,
të cilët kuptohet i bëjnë noterët dhe këto kontrata bëhen vetëm në emër të bashkëshortit, pra nuk bëhen edhe në emër të bashkëshortës. Që është me ligj është e që fakt ka noter që e bëjnë. E që ka noter që e bëjnë, por shumica nuk e bëjnë. Jo, shumica, unë e thash ka noter. Jo, nuk thash noterët. Noterët, po. Krejt. Mirë, po jona është, po mendoj, këtë përgjithësi e mbajnë noterët dhe ne nuk mund, po mendoj, të diskriminojmë palët, kështu që ne i regjistrojmë pronën ashtu në bazë të kontratës së noterëve. Mirë, po, në qëfë se kishit pas qasje... Po, jo, jemi në fund, jo. Në regjistrat civil... Po, këthemi pas, unë në shumë shkurt se shkojmë marketing. Me ligjin e vjetër për katastër, të vitit 2003, informatat kanë mujtë me u marrë vetëm në bazë të vendimit gjykatës. Me ligjin e ri është liberalizu. është liberalizu edhe është rritë mundësia si qasje në dokumentacionin katastral. Problem është, aktualisht, qashtja e të dhanave personale edhe ligji për agjencin për mbrojtjen e të dhanave personale. Se për ndryshe, as tek ZKK-t, as në Agjencionin Katastral të Kosovës, nuk ke kërkesat ushtrume edhe që ke mundësi të ankimit të cilës do prej palëve për qasjen dokumentet zyrtare në qoftë se janë kërkesat në pajtim me ligjin. Faleminderit. Shkojmë me një pjesë të marketingut dhe kthehemi prapë në studio në pjesën e dytë ku do të flasim edhe për ndërtimet, edhe për lejet, por edhe për shumë gjëra tjera. Pas me blokut të marketingu, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për sigurinë e kontratave dhe transaksioneve në vendin tonë. Flasim pasi për palutshmëri është edhe tema kryesore. Modalitetet në përkrajën e praktikave më të mira në fushën e industrisë në ndërtimtarisë. Çka mund të bëjnë autoritetet publike komuna në sigurimin e transaksioneve dhe kontratave për ndërtimet e reja? Ndërtimet e reja janë problemi kryesor. Sefadin edhe Nora. Po, realisht fusha e industrisë e ndërtimeve është një nga fushat më të rëndësishme për ekonominë e Kosovës, veçanërisht për ekonominë e Prishtinës. Dhe shumica kapitalit gjenerohet përmes veprimtarisë e ndërtimtarisë. Madje një pjesë e konsiderueshme e remitencave që vijnë nga qytetarët konsumohet ose shpenzohet në investimet që i bojnë diaspora jonë në palutshmëri. Vetëm për shkak të kuriozitetit e kam përcjell këtë trend dhe ku marrë në përfundimin që ndoshta rreth ose mbi 40% e blerjeve në Kosovë bëhen nga bashkëdhetarët tonë, cilët jetojnë ose jetojnë në botën jashtme dhe bëjnë blerje direkt ose investime direkt ose nga tyrat ose mjetet financiare cilat i sjellin në Kosovë. Dhe në këtë kuptim, fusha e ndërtimit është pothuajse fusha më e rëndësishme ekonomike për ekonominë e vendit. Duhet pas parasysh problemet dhe vështirësitë që i ka ekonomia e Kosovës. Dhe në këtë kuptim, rregullimi i kësaj veprimtarie dhe ofrimi i një sigurie të një shkallë më të lartë gëzon respekt dhe gëzon përqendrim të autoriteteve, përfshirë dhe zyret e noterive. Në këtë kuptim, sigurisht me ligjin e ri të ndërtimit dhe me qasjen e re të autoriteteve komunale, veçanërisht në këtë rast po e marr në shembull komunën e Prishtinës, pasi që unë shërbej komunën e Prishtinës, ka mjaft trende pozitive dhe ka mjaft qasje pozitive në adresimin e përgjigjeve dhe brengave në industrinë e ndërtimit. Me fjalë tjera, autoritetet komunale duket si janë tepër shumë efikase në kuptim të adresimit të brengës ose në kuptim të diskutimit të brengës. Megjithatë, prapë sistemi ose rregullimi i kësaj industrie ka vend për diskutim, ka vend për intervenim dhe ka hapësirë për intervenim. Për shembull. Prapë brenga është me shumë ndërtime të cilat janë bërë, le të themi, para ose
gjatë 10 viteve të fundit, dhe një pjesë e konsiderueshme këtyre ndërtimeve fatkeqësisht akoma nuk janë pranu teknikisht. 90%. Dhe për pasojë ka ngecë, ose për mos më thonë krejt ka dështu rregullimi i dokumentacionit kadastral dhe pronësor të padyshmërive. Sado që qytetarët i shfrytëzojnë këto asete, megjithatë në kuptimin juridik këto asete janë të vdekuna dhe gjithë ky kapital nuk mund të shfrytëzohet për qëllime të ndryshme komerciale nga qytetarët e vendit. Dhe në këtë kuptim, sado që autoritetet, sigurisht autoriteti komunal po e bën më të mirë, ndoshta eventualisht ka nevojë që të krijohen edhe task forca që një herë mirë ky problem të mbyllet në Prishtinë. Pranimi teknik të mbyllet, sepse është jashtëzakonisht problemi kryesor në Prishtinë ku mbi 90% të banesa i kanë pa pranimi teknik dhe nuk i kanë emën të veten. Veçanërisht legalizimi dhe pranimi teknik. Veçanërisht. Nora? Është një problem mjaft i madh pranimi teknik, siç e thatë edhe jo, shumica e ndërtuesve, sidomos investitorëve, nuk aplikojnë në drejtorinë e urbanizmit, pra në drejtorinë përkatëse për pranim teknik. Me aplikimin e tyre për pranim teknik lëshohet certifikata e përdorimit dhe shumica e ndërtesave të reja nuk kanë pranim teknik, pra të gjithë banorët hyjnë në ndërtesa, në banesat e tyre pa pranim teknik dhe nuk mund të regjistrojnë ato në regjistra katastral. Kështu që është obligim e investitorit apo pronarit të tokës që të parashtrojë kërkesë të bazë të ligjit të ndërtimit në drejtorinë e urbanizmit dhe në bazë të lejes së ndërtimit të lëshohet certifikata e përdorimit. Drejtoria e urbanizmit formon komision dhe ky komision pastaj e sheh gjendjen reale në terren të kësaj ndërtese dhe në bazë të gjendjes së ndërtesës dhe në bazë të lejes së ndërtimit, atëherë lëshohet edhe leja e përdorimit. Pas lëshimit të lejes së përdorimit, investitori apo pronari i tokës mund të bëjë regjistrimin e ndërtesës në kadastër, pra në regjistra katastral, dhe pastaj kjo ndërtesë të dohet në njësi kadastrale në banesa dhe këto banesa të regjistrohen, kuptohet në bazë të kontratës, të cilën e bën investitorit tek noterët me banues të kësaj, po mendoj të banesave individuale. Pse nuk e bëjnë investitorët këtë punë? Cila dallaveri bojnë ata? Shkojnë e kalojnë atë që e kanë në leje, apo pse nuk e bëjnë këtë? Pse nuk bëhet kërkesa, pra? 90% jetojmë në Prishtinë pa e pas mbi emën tonin banesat. Ju thashtë dhe më herët, kjo është çështja e urbanizmit, mirë po, sipas meje në bazë të përvojës dhe në bazë të shoqërisë që kam dhe nuk e kanë të regjistruar banesën e tyre, ata thonë se këtë nuk e bëjnë për shkak se kanë të kalime në leje të ndërtimit, po ashtu duhet të paguajnë disa taksa, të cilat janë taksa të aplikueshme dhe të cilat investitorët pasi që kanë hyrë banorët në për ndërtesa e neglizhojnë këtë punë. Thjesht nuk kanë lavërdi që të bëjnë pranimin teknik. A ka mundësi komuna me një udhëzim apo me diçka që t'i fus këta ose t'i detyrojt që ta bëjnë këtë? Pasi që këto banesat ose do të mbesin kështu ose çka do të bëhet pasi janë 90% në Prishtinë të Ndoshta komuna mund të bëjë ndonjë rregullore e cila është në pajtim me ligjen për ndërtim, në mënyrë që t'ju lehtëson qytetarëve dhe në bazë të kësaj rregullore investitorët të bëjnë, po mendoj, të pajisin me certifikatën e përdorimit dhe në këtë rast edhe të regjistrohet pronat në regjistër kadastral. Kjo është problem edhe për hipoteka, po mendoj njëjti problem. Pasi që nëse nuk e ketë regjistruar banesën në regjistra katastral nuk mund ta lësh as në hipotekë, nuk mund as të marrësh kredi. Regjistri publik i katastrit është i mbështetur në disa parime themelore. Ato parime janë parimi i ligjshmërisë, që do të thotë çdo aktivitet i cili bëhet tek ZKK-t, edhe që bëhet në Agjencinë Katastrale të Kosovës, duhet ta ketë një mbështetje ligjore. Dhe në kry çdo vendimi që nxirret nga këto institucione, është e caktuar baza ligjore për marrjen e një vendimi të caktuar. E dyta, e ke parimin e formalitetit. Çdo gjë që punohet në ZKK edhe në Agjencionin Katastral të Kosovës është formale, është e shkruar. Nuk mundet me u bë që po mendon ose ka me qenë kështu ose ashtu. Po duhet të jenë të faktuar me dokumente me kusht që të kryhet një regjistrim i caktuar, një drejte ose një barre për pronën e palujtshme. E ke parimin e prioritetit. Çdo kërkesë e cila paraqitet në ZKK ose në Agjencinë
e katastrave të Kosovës merr një numër të caktuar dhe duhet të zgjidhet sipas prioritetit, do më thonë sipas radhës. Nuk mundet me u kalue numri për zgjedhje një kërkesë e cila është e bombe sot, edhe me mbet për pa u zgjedh ajo për kohë të gjatë. Po është një përparim në sistem të katastrit, pikërisht implikimi i këtij parimi. Mandej, parimi i publicitetit. E kese nuk mundet asë një regjistrim me u bo, për po u dhonë ajo në shqyqim publik. U përmend pak pa përpara se kryen regjistrime edhe me qenë se noterët nuk e kanë qasjen e drejt për drejt në regjistrat katastral, tash munden mu kriju dallavere. Nuk është, për kjo nuk ekziston, edhe nuk është si arsyetim. Nuk është korrekt si arsyetim. Qësh nuk është korrekt? Nga fakti se... Më falë. është shitur një ndërtes 5 herë brenda 15 dite. Më falë. Ne po rrezikohemi. Më falë. Në arsyetimi është qësh nuk është arsyetimi. Prej krijimit pronës pa lujtshme, që do me thonë e ke prej shekullit 4 për para epokës sonë, e deri për para 10 vjete, i ke pas shitjen e pronave të pa lujtshme, për pa pas qasje në kompjuter për mi po dhonat katastrale. Ose dhonat për drejtat e pronës. Pas ke mujtë për 2400 vjetë me funksionua për pa e pas qasje në kompjuter, edhe tash problemi ka, se pas ke qasje në kompjuter, edhe po kryo kanë dallaveret, se ti nuk për të mundësoh ka për mi po gjithat dhonat personale për një individ, ose për një pronë të saktume. Ato mblidhen dokumenta edhe në bazë parimeve që ti thash pak ma për para, parimeve të formalitetit, ti e nxjerr vendimin edhe vërteton një akt notarial. Në qoftë se noteri nuk donë për me bo dallavere që shpe përmend. Nuk thash noteri. Nuk mundet me ushit. Jo, te noteri cili është i ndershëm i ka ndolë e njëjta shitje në 4-5 vena. Aja masi ka bo kontrolin. Është e pa mundur se në qoftë se e ki pasti edhe i zbaton gjitha rregullat, që shikit para me liq. Ajo nuk në gjetë. Në qoftë se i te i kalon ato, Ja, pra, unë po ju siguroj që hiq pa i te i kalu, kjo nuk mund të mervesh. Jo, çfarë kontrolle, a bën me çfarë kontrolle jeni? Jo, që tash po e shohim, na vetëm një send. Në qoftë se ka me vërtetu një kontratë shitblerjes një apartamenti. Po. Apartamenti është i dhonën në shfrytëzim për një ndërmarrje shoqërore për para vitit 90. I njëjti është privatizu pas vitit 92-93. Edhe i njëjti do në me ushit aktualisht. Noteri i kërkon dokumentat për pronësin, që ato dokumenta për shitje një apartamenti nuk janë në Agjencinë Katastrale të Kosovës, pa ato i ka pala. Aje ka një kontrat të shfrytëzimit të apartamentit, që e ka lidh në atë kohë me BVI-n për banim, e ka një kontrat tjetër për privatizim, që është vetëm një kopje e saj. Se për merë të shambull privatizime, se për merë shambull banisa që ndërtojnë trejet. Se për shkën që është diçka shumë e vogël, ato kemi banisa shumë pak të BVI-s. Merëm shambull 90% të Prishtinës e cila është e rindërtuar kështu si është. Po, e tash, këtu përmend edhe një problem tjetër, pse nuk regjistrohen që ato banisa. Duhet ditë se ato përmendin ora shkëlqyshëm, kur e tha se për me u kry një regjistrim në regjistrin e drejtës pronës pa lujtshme, duhet me qenë kërkesa e palës. Ajo nuk kryet zyrtarisht. Nuk dalin punëtorët e ZKK-s, edhe punëtorët e AKK-s, për me bo regjistrimin e pronave në teren. Ata i pranojnë kërkesat, i shqyrtojnë kërkesat, marrin vendim për kërkesat. Në rast se janë për pavrejtje, edhe janë pajtim me ligjin, e kryjnë regjistrimin. Në të kundërten, refuzohet aplikimi, edhe ata e kanë drejten për mu anku edhe një herë mu i shqyrtua, jo, prej ZKK-s në Agjencionin Katastral të Kosovës. Si problem, a i nuk eksiston. Para se faten juke, si të drejtohesh Nora të gjitha atyne blerësve që nuk ka pranim teknik, që ka me bo, ose ata që e kanë ble, pra. Blerësit të cilët nuk kanë pranim teknik, duhet ju bojnë presion investitorëve dhe pronarëve të tokës, që të aplikojnë në drejtorinë e urbanizmit për pranim teknik, pra për certifikatë të përdorimit. Dhe jo, si qytetar dhe unë, nëse nuk kam pranim teknik, unë duhet të bëj këtë presion, kështu që ju duhet të mblidheni, po mendoj përfaqësuesit e ndërtesave, duhet të mblidhen dhe të bisedojnë me investitorin, apo me pronarin e tokës. Da ato informata si kemi,
në regjistrin tonë, se sa ndërtime ka, edhe cilat janë përpa lejen e pranimit, lejen e shfrytëzimit. Zëtë Blakaj? Po vetëm deshta me qartësu një situatë. Rëndësia e qasjes e noterit në regjistrin katastral është e pa konsiderueshme. Me fjalë tjera, noteri në vendet tradicionale nuk mund të ofrojë shërbimin e tij në mënyrë korrekte dhe të sigurt nëse s'ka qasje jo vetëm në informatën e fundit, jo vetëm në regjistrin, po edhe në tërë historinë e përjardhjes e titujve të fitimit të pronës përkatëse. Në këtë kuptim, noteri patjetër duhet të ketë qasje dhe në fundit noteri duhet të ketë edhe mundësinë që të lejë një gjurmë në sistem në momentin kur nënshkruhet kontrata në zyrën e noterit. Me fjalë tjera, jo vetëm që duhet na sigurohet qasja nëse dëshirojmë të ofrojmë një shërbim të sigurt, por duhet krijohet edhe mundësia që noteri të lënë një gjurmë në sistem, e cila gjurmë shpjegon se një transakcion është ekzekutuar për atë palyshmëri. Vetëm në këtë situatë me të vërtetë shërbimi noterit do të jetë i sigurt. Përndryshe, nga dita kur pala del nga zyra e noterit që ka nënshkruar kontratën, deri në ditën kur pala ose blerësi e fiton titullin, shpeshherë kalon minimumi kalojnë 2 javë, ndonjëherë kalojnë 3 javë, 4 javë. Çka ndodh brenda çatyre? Çka mund të ndodh? Këtyre 3 javë, 4 javë, me atë provën gjithçka mund të ndodhë. Qoftë nga veprimet unilaterale të autoritetit publik, autoriteteve publike, ta zem autoritetit të taksave, nëse shitsi ka pas taksa, mund të regjistrohet ndonjë bar, qoftë ndonjë kreditor tjetër, pretendent mund të regjistrojë ndonjë masë të përkohshme, qoftë ndonjë bar tjetër, ndonjë hipotekë mund të regjistrohet ose ndonjë shitje tjetër. Kjo vlen për gjitha pronat të cilat janë bartë shënimet në regjistrin kadastral ose regjistrin e pronave. Kisha folë edhe 2-3 fjalë për problemin e ndërtimeve të reja. Me të vërtet, industria e ndërtimit është industria kryesore në komunën e Prishtinës dhe autoritetet duhet ta çmojnë dhe konsiderojnë domethënë këtë veprimtari, e cila apo e gjeneron gjithë këto tyra. Me fjalë tjera, është një veprimtari e domosdoshme për ekonominë tonë dhe të gjithë aktorët domethënë kanë përfitime të konsiderueshme, si investitorët, si pronarët e tokave, si shitësit, si blerësit, edhe shteti. Probleme ka shumë, po. Dhe në këtë kuptim, duhet autoritetet të tregojnë më shumë dëshirë për rregullimin e këtij aktiviteti, rregullimin e kuptim që të ofrojë më shumë siguri për blerësin e fundit, për ato i cili pagun ose i ekspozohet rrezikut financiar. Dhe në këtë kuptim, për ndërtimit të reja, e kam përshtypjen që autoriteti publik ka shumë a shumë mundësi të rregullimit të kësaj hapësine. Veçanërisht, çka duhet të bëjë të pranimi teknik? Çka duhet bëj komuna nga ju si e sheni? Për ndërtimet e reja, në momentin kur jep lejen e ndërtimit, autoriteti publik mund dhe duhet mendoj që të vendosë edhe një garancion të sigurimit ose garancion bankar për sigurimin që investimi ka mu kry në afatin optimal, dhe dyta që ka mu siguru dokumentacionit teknik. Po për këta që janë, që është bërë 90% sot e ki ndërtimin? Për këta që janë, problemi është delikat dhe nuk mund të zgjidhet me një përgjigje thjesht dhe thjesht. Megjithatë, shembujt e vendeve edhe në region, po edhe në vendet... Si janë shembujt? Për shembull, kemi një shembull shumë të mirë cilin mund ta huazojmë nga Maqedonia. Fusha e ndërtimit është mjaft mirë rregulluar dhe shteti po tërheq mjaft investitor vetëm për fakt nëse po ofron siguri maksimale të investimit. Si është kjo siguri? Shteti ka vendos, autoriteti publik ka vendosur si mekanizma sa që në momentin kur jep një leje të ndërtimit për krejt njësitë ndërtimore, lëshon edhe certifikata të përkohshme kadastrale. Dhe gjitha transaksionet që mund të bëhen përmes shënimeve përkatëse në autoritetin të themi kadastral. Dhe mbikëqyrja e zbatimit të investimit është maksimale. Dëshironi të shtoni diçka? Po, këtu përmendën 6 çështje. Po, shumë shkurt.
ishte sigurimi historiatit për palujtshmërinë. Ai mirret prej ZKK-s në rast se paguhen 30 euro. Do më thonë, ka një kosto të caktuar që duhet mi pagu që ato, me kusht që me marë historiatin prej katastrit. Nuk mundesh me marë ata me thonë, po e du që ata për pa e pagu tarifin e caktuar prej shtetit. Që do më thonë, kërkesa është shumë absurde. E dyta, të çështjet e ndërtimeve pa leje, të çështjet e legalizimit, janë procedurë për ligjin për trajtimin e ndërtimeve pa leje. Ndërtimet me leje janë krejt. Shumica janë me leje, por nuk kanë, se pa leje nuk ka, shumë pak ka pa leje. Me leje janë të gjitha, por nuk kanë, teknikisht nuk janë të pranuara. Nuk janë pak, janë dikun 400.000 në Kosovë. E fëllëm për ndërtimet e larta, pa, jo ndërtimet. Për ndërtimet e larta, Nora e përmendi. Tha, duhet leja për kushtet urbanistike, duhet leja e ndërtimit, edhe për shfrytëzimin e atij objekti, edhe regjistrimin e tij duhet leja e përdorimit. Në qoftë se nuk mirret leja e përdorimit, nuk bëhet regjistrimi. Që ajo që e përmendi Sefedini, që me i dhonë dokumentat... Sefadini, më falë. Që e përmendi po Sefadini për regjistrimin e përkohshëm. Edhe marrjen e kredive me to, dihet aferat e mëdhaja që janë kohë në Amerikë, për çështjet të palujtshmërive që janë bërë pikërisht tu bazuar në çet sistem. Ky sistem nuk ka më u zbatute na, nuk ma mërmendja. Duhet të dihet edhe një send, se na jemi në vendi i 32 në botë, sipas vlerësimeve, për azhurnitetin tonë të regjistrimit të pronës palujtshme. Që jemi vendi lider... Agjencia juaj? Jo agjencia, Kosova si Kosovë. Kosovë, se jo veç agjencia. Po të mos i kishim në ZKK-t, agjencia... Ju thatë edhe që kemi marrë një nga bon kabotnore, se nuk o bori ndërtimi informatave në katastër. Masi u jeni renditër. Qka është rindërtimi informacioneve katastrale? Për mi u qasë rindërtimit informacioneve katastrale, na duhet të kthehemi për një 10 vjetës për mrapa. Këtë punë e keni me kry. Në falë. Është nere 29 i ligjit për katastër, i cili thot se bëhet rindërtimi informacioneve katastrale, vetëm në qoftë se nuk ke dokumentacion të mjaftueshëm për kryerjen e azhurnimit ose përditësimit të dhonave katastrale. Dokumentat që janë marrë prej komunave të Kosovës dhe janë bartë jashtë vendit në vitin 1999, na kanë kriju një vakum shumë të madh në disponimin me dokumentacion katastral për pronat në Kosovë. Aktualisht, është projekti për 50 zona katastrale, që është u bërë ndërtimi i atyre palujtshmërive. Rindërtimi bëhet në zonat ku nuk ke dokumentacion katastral dhe me dokumenta tjera. Prishtina për shembull, Nur? Prishtinë nuk e kene bërë rindërtimin e informacionit katastral. Rindërtimi është bërë vetëm në zona rurale. Kuptohet, po mendoj, ju e dini më mirë. Derisa sa i përket rindërtimit në Prishtinë, në vitin e kaluar kemi pas një projekt për rindërtimin në 2 lagje të Prishtinës, ku kemi hasë në shumë probleme, në Tasligje dhe në Sofali. Mirë po e kemi dërgu të gjitha dokumentacionin për katës në Agjencionin Katastral edhe në Ministri, mirë po nuk kemi marë asnjëherë përgjigje, pasi që vendimin e lëshon Ministri, ju me siguri e dini. Mirë po të njëjtin projekt e kemi edhe si vjet në vitin 2016, dhe në bazë të ligjit kemi të drejtë të bëjmë rindërtimin, pra zyret katastrale kanë të drejtë në qoftë se kanë buxhet. Buxhetin e kemi të planifikuar për vitin 2016 dhe shpresojmë që si vjet Agjencioni Katastral dhe Ministria Përkatëse do të na lejoj të bëjmë këtë rindërtim. Ky rindërtim bëhet për të mirën e qytetarit të Prishtinës. Në qoftë se ju keni të drejtë. Qoftë ju keni të drejtë për me bon ata, atër ju s'keni nevojë me pyet kërkon. Në qoftë se dikush tjetër duhet me marrë vendim për ato që ju keni të drejtë, atër qatë drejtë e ka tjetër kush. Do të thonë, ju nuk keni të drejtë për ato për me bo, në qoftë se të duhet me marrë edhe një mendim ose vendim për një instancë tjetër. Ne kemi të drejtë në bazë të ligjit për rindërtim, në bazë të ligjit, nenit 29, e përmendet edhe ju, kemi të drejtë të bëjmë këtë rindërtim. Ligjit për rindërtim Nora nuk ka. Okej, udhëzimi administrativ. Po? Po. Në bazë të nenit 29, rindërtimi kadastrit dhe RDPP-s, regjistrimi drejtës së pronës së palujtshme, kemi të drejtë të bëjmë këtë rindërtim.
Pse pa thune që nuk kemi të drejtë. Ne kemi pas disa takime, po ne presim vendimin nga agencione, ju e dini që e në organi shkallës dytë, dhe nga ministria. Kush ka bu ankesë për më shku vendimin tek ne për me vendosë? Po vendimin nuk e kene sjell, as ju, as ministria. Po kush ka bu ankesë në vendimin e juj? Agencioni apo tu është organi shkallës dytë? Po nuk kemi përgjegje, o zotni. Nuk kemi përgjegje as nga ju. Duhet dihet vetëm një send. Me nedin 29 të ligjit për katastër, jo të udhëzimit administrativ, i ke procedurat për rindërtimin e informacioneve katastrale. Dijen autoritetet cilat janë në nivel të vendit që marrin vendime dhe si formohen grupet punuse për ekzekutimin e rindërtimit të informacioneve katastrale. Duhet me u dhonë një arsyetim për se cilën zonë katastrale veç e veç, edhe aja arsyetim duhet me u vlerësu prej një komisioni i cili formohet nga ana e Agjencisë Katastrale të Kosovës. Në qoftë se ju e keni bon që atëfar, keni pas drejt për me vlerësu ju vetë si komunë, edhe e keni bo vlerësimin, pse atëherë duhet për me u marrë vendimi prej ministrit. Nuk ka nevoj me u marrë vendimi prej ministrit për punën që ju e kryni. Në qoftë se e konsideroni ju se duhi për me kry një punë të saktume, edhe e keni të drejten për me kry atë punë, mërë në kryne. A dhe më thonë është agencia... është Ministria e Mjedisit, e cila duhet me marrë vendim për formimin e komisioneve profesionale për kryimin e atyre punëve. Ka të na komuna, të cilat udheqen drejtorit, se gjithë drejtorat e komunës janë staf politik. Edhe prej politikës që e kanë, që e zhvillojnë, ata e kanë për detyrë për me e bo zbatimin e strategjive zhvillimore të komunës të propozume prej kryetarëve të komunave përkatësisht planeve të veprimit të tyre. Kur pritet të bëhet rindërtimi, kur, pse nuk po bëhet dhe kur pritet, i përmend defektet që? Jo, aja duhet... Nuk mundet, i ke 1200 zona katastrale në Kosovë, ndërsa i ke 8 komuna që dokumentat nuk i ke. Për me i bo... A do të vinë këto, a ka ndonjë informata, do të vinë nga Serbia për mes e Uleksit këto? Është lidh një marrëveshje në Bruxelles. Si duket nuk pa kanë edhe interes me pru se sa njeri ka me dalë që ka uzurpu e ka bo dalavere me pruna. Nuk besoj. Jo, po shihet, po ka të zënë edhe uzurpimi në AKP-s, dolen krejt politikane, shumica njerëzve. Për fund të emisionit, Zoti Kimulli, e ndëgjuat brengat e noterit se ku janë, qasja, problemet, a do t'i merë një parasysh këtë dhe a duhet ndërohet diçka, duhet ndryshohet, apo qka do të bëni? Po flasë në aspektin e problemet që janë në sigurinë e dokumentacionit. Faleminderit, ne tash edhe për njoftimin tuaj në programin legislativ e kemi ligjin për ndryshim dhe plotësimin e ligjit për noterinë. Tashmë ligji për noterinë për bën 8 vite që është fut në sistem dhe në praktik. Dhe mbi bazën e kësaj ne bashkëpunim edhe me odrën noterëve, me noterët dhe me gjithë spektrin e drejtësisë, duke hyrë edhe të avokatët edhe tek njerëzit që merren direkt në zbatimin e saj, jemi duke marrë takime të rreza të rrumbullakta dhe mbi bazën e asaj shohim se aty ku me të vërtetë shihet se ka pengesa, ne e kemi edhe për mandat që politikat në sektorin e drejtësisë të bëjmë. Këtë drejtim ne kemi bashkëpunim të ngushtë edhe me odrën noterëve, edhe sa i përket edhe pjesës së inspektimeve ndryshme, edhe kërkesave që vinë në vazhdimsi, veçsa për njoftimin tuaj ne në vazhdimsi edhe prej që është funksionalizuar sistemi noterisë, si mandat që kemi Ministria e Drejtësisë, kemi ofruar me dhjetëra opinione ligjore që janë shkërkuar në zbatimin e ligjit, se një prej vështirësive ka qenë sidomos edhe ajo faza e konsolidimit apo krijimit të ndonjë praktike në zbatimin e normave të saktuara. Dhe a do të monitoroni sa më shumë të disiplinoni ata që dalin prej atyre gjërave që i kanë të përshkruara me ligj? Natyrisht që po, në thashë edhe Komisioni Disiplinor është ai i cili bën atë filtrin e parë të noterëve për gjitha shkeljet disiplinore, kundër vendimeve të Komisionit Disiplinor që ekziston në kuadër të odrës së noterëve, kanë të drejtë, qoftë pala në këtë rast, apo kërkesa qytetarëve, apo edhe vetë noteri, të bëj ankesë në komisionin përkatës që është si shkallë 2 në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë. Dhe vendimi i këtij komisioni është vendim përfundimtar dhe kundër këtij mund të hapet vetëm konflikt administrativ në gjykatën. Faleminderit zoti Shala për fund të emisionit, pasi biseduam për shumë tema jashtëzakonisht me rëndësi për shikuesit që të informohen cili është
keni diçka të shtoni për fund të emisionit për gjithë këtë që biseduam? Të përkurën është një takim i cili do të mbahet si truez e rrumullak në Agjencionin Katastral të Kosovës, lidhur me qasjen në informacionet katastrale, të cilat mbahen në Agjencinë Katastrale të Kosovës. Juftoj edhe juve që t'jeni pjesëmarrës në takimin tonë. Aty do t'jenë përfaqësues nga Oda e Notarëve, do t'jenë përfaqësues nga Ministria e Drejtësisë, nga projekti për prona që në njëjtën kohë është pjesë e Ministrisë të Drejtësisë, do t'jenë prej Odës përmbaruesve, do t'ketë prej bankave komerciale, dhe shpresoj se do të gjendet një rrugë që të propozojmë për ndryshimin, që të propozojmë ndryshime në dispozitat ligjore aktuale, me kusht që të bëhen lehtësira në qasje. Meqense, na më herët e kemi pas saktuar me ligjin për katastër që qasja mund të ketë vetëm përmes vendimit gjykatës, ma vonë është liberalizuar ajo, kërkojmë që të hecim me kohën, që të liberalizojmë akoma ato. Të standardizohen si mas bëjes u shenë. Po, më përpjek me bo. Gjatë vitit kaluar, në fakt, kemi hartue ligjin për infrastrukturën kombëtare të informacioneve hapësinore, që ka të bëj me përpunimin e të gjitha dhënave që lidhen me dhënave për gjitha fushat e jetës, që mund të ketë një bashkëpunim me Bashkimin Evropian për zbatimin e direktives për NSDI, direktives për infrastrukturën e informacioneve hapësinore. Dhe jemi në rrugë të mirë që edhe Kosova të bëj shkëmbimin e të dhënave me të gjitha vendet tjera të Bashkimit Evropian dhe pritet që jemi si pjesë aktive e ati sistemi dhe rezultatet shpresoj se nuk do të mungojnë. Faleminderit. Zotëri Blakaj? Po, dhe më thënë, për fund, edhe unë vetëm kisha jep një porosi që me të vërtet notarët kanë nevojë për qasjen e regjistra publik, veçanërisht regjistrin kadastral, regjistrin civil, si dhe regjistrin për regjistrimin e barrave dhe pengjeve të automjeteve. Kjo me qëllim që shërbimi i notarit jetë më i sigurt. Sigurisht nevoja për qasjen e këto regjistra është emergjente. Nuk e kisha preferu idenë që dëmë thënë të diskutojmë problemet e ndryshimit ose nxjerrjes së një infrastrukture ligjore të re, pasi që infrastruktura ligjore ekziston, nuk është problem nëse për këto qasje do paguhen disa tarifa. Kjo është problemi më i vogël që mund të shtrohet, po problemi kryesor është qasja. Dhe qasja është e domosdoshme të ndodhë më një herë, dhe sa më shumë që prolongohet qasja, rreziku i ekzekutimit të transaksioneve do vazhdoj. Nora? Faleminderit me fajli. Shpresoj që në të ardhmen do të kemi një modalitet të ri sa i përket bashkëpunimit në mes të notarëve, përmbaruesve, sidomos të Agjencionit Katastral të Kosovës, sepse Agjencioni Katastral i Kosovës mund të them në fund të emisionit që bashkëpunimin me zyrën katastrale të Prishtinës e ka në nivel shumë të ulët. Kështu që ju kisha lutur publikisht që të bashkëpunojmë në mënyrë profesionale. Çka nuk kuptohet? Nuk kuptohet që ne nuk bashkëpunojmë fare. Bashkëpunimi nuk është në nivel të lartë, nuk bashkëpunojmë fare, nuk na thrasin në për takime, ja për të mërkurën, nuk e dim për këtë takim. Mirë kishte me qenë që edhe ne të marrim pjesë, sepse jemi në pjesë e këtyre proceseve të cilat së bashku duhet të ndërtojmë. Na shihni si njerëz profesional, jo si njerëz të politikës. Këtu është problemi më i madh i qasjes së Agjencionit Katastral. Sepse mua më shikojnë si staf politik. Dhe për këtë arsye edhe nuk kemi ndonjë bashkëpunim të ndërsjellët dhe bashkëpunim të madh me Agjencionin Katastral. Po shpresoj që në të ardhmen do të kemi një bashkëpunim më të mirë. Dhe publikisht ju lus që të bashkëpunoni me zyrët kadastrale, sepse tek e fundit ne po mendoj punojmë për të mirën e qytetarit. Me fajin, ta lutem. Pa problem.
është puna ekspertet cilët punojnë në sektorin e katastrave. Ata janë të certifikuar, janë të licencuar nga ana e Agjencisë Katastrale të Kosovës. Ata nuk mundën me kry punën e vetë në qoftë se nuk janë të licencuar edhe në qoftë se puna e tyre nuk monitorohet nga agjencia jonë. Nora fletë, se Nora nuk e di unë a jeti staf politika, nuk je aty. Kalzo vetë, a je staf politika, nuk je. Unë jam e zgjedhur nga kryetari si staf politik, mirë po nuk i përkas partisë politike. Nuk është me rëndësi. Është shumë me rëndësi, sepse potencon kryeshefi i agjencionit, këtë e potencon të në kohën edhe ne nuk kemi bashkëpunim. Është shumë me rëndësi. Bashkëpunimi duhet të jetë në nivel profesional. Unë po flasë për bashkëpunim profesional. Për takimin që uftova unë e juve, unë ju kalzova kush janë pjesëmarrës. Na nuk i kemi thirrë 38 drejtora. Se në që se i thrasim na 38 drejtora, na i thrasim 38 politikanë, për me bo dert me politikanë, çka dojmë me bo për punën e cila është e ekspertëve të karrierës. Dhe puna e ekspertëve të karrierës duhet shqyrtohet tipën propozimet konkrete për profesionistave. Kur tipën propozimet për profesionistëve, ato i përcjellim te politika për me marrë vendim për to. Njëherë duhet zanatlit për me i pa këto, me kush që me ju dorëzu politikanëve për me marrë vendim. Unë ju falenderoj, shpresoj t'i rregulloni këto gjërat që i keni mes institucioneve. Shikues të nderuar, kaq është sa i përket diskutimit për çështjen e sigurisë së kontratave dhe transaksioneve në vendin tonë. Ka probleme, ka të lashë, po më shpresoj që do të rregullohen. Ju falenderoj për vëmendje dhe natën e mirë.